Nuk ka qenë pa gjë kjo puna e shkëmbimit territoreve, ndoshta në gjeopolitik, në shkencat e dialogimit, njihet si balona provus, që provojnë se çfarë mendojnë qytetarët, pushtetarët, intelektualët për një program caktum, për një platformë caktum, për një synim caktum, si kundër ka qenë shkëmbimi i territoreve. Mënyra se si është shpalu, se si është ofru shkëmbimi i territoreve, ndërmjet nesh dhe serbisht nuk ka qenë, ka pas shumë paqartësi. Domethënë edhe sot është i paqartë. Ka qarkulluar në rrjetet sociale diçka që qarkullon edhe tash për këtë marrëveshje që do të bëhet, por nuk ka pas konkretizime. Pra unë ende nuk e marr të drejtën të them se në asnjë variant s'bën shkëmbim territorësh, se unë se di çka nënkupton shkëmbimi territorësh. A nënkupton mi apëdhon tre komuna, mi marë tre, apo në kupton edhe me marë diçka ata prej u imanit të Trepçes, atër ku klavitet puna. Pra, kur nuk e din, është pun që ka mbet pezull, veç është bo një sprov, dhe si duket shumica e jon, e pushtetarve, intelektualve, e OEC-ve, e kanë kundeshtu. E kanë kundeshtu si të rezikshme. Evropa, si Bruxelles, e ka kundeshtu nga se ka thonë se fillohet aty atër ku përfundon kjo logik në Balkan. Është pun tjetër se po ta kishim të qartë, se çfarë nënkupton, a do të na binte më mirë. Tani, ajo çfarë do të ndodhë në të ardhmën e afërt, unë shpresoj shumë që nuk do tjetë e keqe që na shtyjë të themi ne që se pranojshim në mërë qatë shkëmbim teritorës se qërë ta shka në ndodhë. Unë shpresoj që të mos jetë ashtu, po çfarë do variante që e shqyqoj se çfarë do të ndodhë në dialog e sipër, është ajo që lidhet me të drejten e komunitetit sërb në Kosovë. Mendësia, kultura politike evropiane, e Evropë rendimore, është e ndërlidhur shumë dhe e ndishme shumë me të drejtat e minoriteteve që ne i quim komunitete. Është shumë dorë lirë në kuptimin e plotësimit të drejtave të tyre.